Përshëndetje, miqtë e mi, mirë se vini në emisionin folqëshlir me mua, Buqe, Paqaradën. Sot kam një musafir shumë të veçantë. Një vajzë kur unë e kam njofur, tani një grua nan, e sukseshme autore e librës shumë të mirë, të cilën e kam pranë veti dhe thirret I am Albanian. Kjo është Majlinda Maliqi-Cooper. Maj, mirë se vjen në emisionin folqëshlir. Mirë se i gjeta. Faleminderit shumë që gjete kohë me ardhen, do me thënë të bisedojmë për me Skype në emisionin folqëshlir. Si po ndihesh? Faleminderit shumë që më keni ftu. Po nina shumë me njose që më keni thirë këtu me diskutu librin. Shumë krenare për librin. Emocionuse, normal, se më duhet mi autek musafirve të bi, si gjithmonë, që ti je linë, je rritë në Britani, edhe do më thonë asë njerës ke qenë gjuhën Shqipe, mirë po kultura jote, gjuhën e ke prej nanës, prej babës dhe familjarëve, apo? Po, që ashtu. Se unë ashtu të njaha, po. Në kohë kur ne jemi njovë, do më thonë kemi folë anglesht, se ka qenë një kohë ku gjitha punët, projekte që i kemi pas për bashkëta, kanë qenë në gjuhën angleze. Po, që ashtu është se në kemi ardhë në Anglinë natë të dyshën, atëherë s'ka pas shumë shqiptarë, s'kena pas shumë shansa me folë shqip përveç me printë, edhe në atë kohë kishin qef print na me mësu anglishtën mirë, që zdi shumë sa kemi me nejtë, e kështu që dheri sa ka ardhë lufta, edhe ka ardhë shumë ma shumë shqiptarë në angli, s'kina pas shumë me konë me folë shqipë, kështu që shqipën e dina, jo aqë mirë se sa duhet. Është mjaftueshme komunikimi, Majlinda, është mjaftueshme që nuk e keni hupë gjuhën edhe kulturën e tuaj. Tash, jemi në kohën e pandemisë, një kohë që gjithve në ka efektu. Do me thanë, unë me qef kisha pas, me qenë bashkë në studio, me të përqaf një herë, se si jemi pa për shumë vite, po dhe të diskutojmë suksesin tanë, diçka që unë personalisht më burna edhe gjithë shqiptarët me të rinë tanë, si kurse te. Si ka qenë për ty pandemia? Me të kalëzu të rejtë, une, kër ka fillu pandemia, une këm fillu edhe me të anë cili, pëse këm lindë vajzën e dytë që atëherë, e kështu që u kanë ko shumë ndryshe prej që shë këm pas fëmine parë, mos të mujtë me folë me kërkon, me pa kërkon, me dalë kërkon, dhe të zbulu krejta të usanët që ndoshta kishe vlerësu ma shumë, tash i vlerësoj ma shumë se sa e kena për para. U kam shtirë, ama edhe apet të të me menu që na që e kemi shnetin, që ajo është ma e rëndësishmja se ka shumë vetë që për fatë keqësisht janë smu keqë, kështu që duhet me kanë klumëtër që e kemi shnetin, e kemi njën e tjetërin dhe veç me pritë i sa të ndreqit situata. Të uroj lindjen e vajzës dytë e paq me shëndet, ta fladit shpirtin, natë vjetëri thojmë që ashtu të kënasht, po. Do të këthejnë atë të flasim për librën. Të regom si të ka ardhë ideja për librën që flasëm, I'm Albanian? Me të regu të rejtë, pasi që këmë lindë fëmijën e dytë, burin e kam anglezë, kështu që na, po edhe në shpirt mamit tam, folëm anglesht, tash të dhe këtë folëm anglesht, të menu për vajza që në mënyrë që shmu menda historinë lidhje me kulturën tonë, shqiptare, menojshë edhe për përvojën të me në rini, që herën e parë që
jemi kthy në Kosovë, kon mas lufte, edhe unë jam kon aq e gëzuar me shkun në Kosovë, në Shqipni, me zbulu për kulturën tonë që you know, kemi ni. Si tash, ne jemi kon shumë të izolum ku kena jetu në Angli, kështu që, you know, kum pas shumë fantasy me zbulu për çka. Po, ashtu. Kur jemi këthy në Kosovë, kum shku në bibliotek, kum marrë disa libra për historinë e shqiptarve, edhe pse mu isha mi lecu, nuk mu isha mi kuptu. E çaj jo, më kujtohet që a i gëzim me mësu diçka, tëri u këthyn si disappointment. Po, dëshprim, po. Po, dëshprim, që s'mu isha më lidh që shkisha qef. E të menu për qatë momente, për vajzat e mija, të menu halas ka kur qa, për na që jena rrit jashtë, po që edhe kemi qef me majtat lidhje me kulturën tonë, sidomos na që ose jena, you know, martu me dikon që sot shqiptar, që tash të familja është gjysë shqiptar e gjysë diçka tjetër, po ende e kena të rëndësishme mi majtë këto histori. Të një një ditë veç këmë fillu në pandemi, qështu, që nga ka shti me zbulu, ose me zbulu për zdyti, hobit tona. Po. Veç të po sketches, skicu, do imazha për do tema të kulturës, ushqimi, gjuha, balzimi, muzika, e tu i po të menu edhe burim jam ka thonë që garant ka edhe tjera familja në situatë tonë që kanë qef me nda historinë e kulturës tonë edhe ashtu ka lindë ideja me bo liber me to share it with everybody. Dhe më thonë, aty e ke marë inspirimin që burri juaj ka thonë pse nuk i merë, dhe më thonë, këto vizatime me kriju ashtu një liber. Tani, do të alusë regjint, na i qërë disa fotot librave, me pasë e bukur është libra. Faqja e parë, do më thonë, unë pe të regoj kështu, se sigurisht deri sa regjia i gjenë ato, të regonë thët, I'm Albanian, thët në gjuhën angleze, a book about culture, një libër për kulturën. Për çfarë moshe është ky libër? Libri është për moshën 5-8 për me lexu vetë. Po nuk është e kufizueshme, edhe në qofë se fëmija nuk të me lexu hala, është e dizajnu me përdor me të kontritën, për shambu ullëni dhe you know, mund në vesh me këqyr ilustrimet edhe me diskutu që ka në të, ka libri, ka pytje që prindi ose dikush tritën mundet me vetë fëmin, cilët pëlqen ty, që ki qef, qëfar muzike ki qef, ose cili instrument ki qef, qëfar ushqimit pëlqen mas shumë të, është dizajnu në veç me japë frymëzim për me njës besedën, se edhe më kanë pytë shumë vetë pse në anglisht, me tregu drejtë që shpeshe Shqipën nuk e kom aqë të fort, po edhe pse unë e mirë në veshë në familjen tame që shflasë unë e Shqip, na e dina që dialektit shqiptarve janë shumë ndryshme ka të shkojsh. Kështu që anglishtja është international language. A qëfar dialekt ose ku je rritë, ku tu kanë rritë fëmi tu, gjithkush mundet me kuptu me shumë pak fjallë të thjeshta të anglisht, plus tjetra është që kom qef kësi libre edhe me nda me ata që sionëm shqiptar, për shambull në shkollë, ose veç në shoqni, ose në familje që sionë shqiptar, me pas qëto biseda me zbulu për kulturën tonë së bashko.
Pikë së pari, dua të them diçka, të falenderoj shumë për librën, se pikërisht sot është, do me thënë, një ditë e veçantë për mua, ku unë jam bo nan, edhe kjo është dhurat për vajzën tem, Aurorën, e cila ka me ledzu, se din me ledzu në anglisht, edhe me pa gjitha gjona që i kemi edhe nan shpe, të më thonë ushqimin, muzikën, veshjen kombëtare, po gjithashtu një prefaqe dhe këtu, të më thonë kushdo që ka me marrë këtë libër, është edhe alfabetin gjuhën Shqipe, diçka që aqë bukur e ke përshkru, që për fëmijët asaj moshe e kuptojmë pse janë këto shkronja, me, a vedin me ato qelësat e ndryshëm, e kuptojnë edhe qyshme e shqiptu, për shkak. Po. Faleminderit shumë. Edhe po nisam... Urime, Aurora. Faleminderit. Qysh ke artë të këto vizatime? Ku i ke gjetë? Qysh të kanë inspiru me i bo? Me tregu të rejtë s'kam përvoj ilustrime, kërç fare. Pe shkollës fillore, mdo këtë s'kom vizatu. Po, vajzat e mija, sidomos Ariana e Madhja, ka shumë libra, shumë ka që prej bebë, ka pas qef libra, kena shumë në shpe. Po, kështu që i kam të libra që më përqenj ma shumë që ja ledzoj ma shpesh. Ato ilustrime më kanë njep inspirim për me një bukë të kështu. A i ke bo ti vetë këto ilustrime, apo dikush tjetër i ka bo për ty? Po, vetë i kom bo. Nëse thu që s'ke pas, s'ke kur farë përvoje, Maj, unë po të regoj që me vërtet jom fenomenale. Nësi të regoj ilustrimet e mija, që sigurisht e të merroj unë Aurorën tem kër ja vizataj. Well, me pa ato ilustrimet e pare, në pare në fillim që e kom po me lasë, pak ndryshe, kështu që ka marë pak ko me mbri ku janë sëtë. A ka qenë e vështirë me botu librën? Me të regu drejtë jo, unë në fillim e kom pas plan veç pak të libra me print. Po, mi printu, po? Po, një pas bek. E kështu që e kom bo vetë self-published. Po. E kom gjithë printa, e kom që PDF, mi kanë që, të në kështu... Së kanë problem, u kanë projekti vogël, a labor of love. Kështu që, you know... Pun dashurie gjithmonë është e shpërblime, definitivisht. Qashtu. Ti të është e ke marë si kur gjohje që unë e di, mu, gjaja parë dhe më dhe social media, sot po në ndihmonë social media me qenë në kontakt me gjithë, edhe si do mos gjatë pandemis, edhe kure kom pa ama Albanian, ndoshta si pas librës që është në social media, se kom kuptu kështu kjo person. Mirë po e kom pa njerës që kanë qenë të interesum, kanë qenë të shumët. Qyshja ki dalë me ju dhonë ka një, do më thonë, qysh ke më rritash me e ribotu me ju dhonë tjerve, se besoj që krejt e dojnë këta. S'kom prit reagimin që kom pas, shumë jom befasu, së më nëshme besu që ndjenje u kanë kur kanë fillu njerës të në social media me vetë kur po delë, ku mujna me ple. Si për kanë e gratshme. A din sa ndjenje mirë që dikosh, do më thonë, fëmijët mundën me ledzu, si do mos për fëmijët tanë, që dojnë me ditë, si që e përmende dhe ti, që në shkolla t'yne, mujmi me qo dhe me thonë, nëse doni me ditë diqka bazike për kulturën angleze, është në gjuhën angleze, po kjo mundët me o përkëthu dhe në gjuhën shqipe, se është shumë e thjeshtë. Mirë po ti e ke shkru në shumë vende se është në gjuhën shqipe, si thejmë ne, për shëndetje, si që përdorim hello, ushqimet, muzika, se cilja ka një emën në përkëthem. Edhe shumë e dashur për gjithë. Po, qajo është ideja që të qka shumë e thjeshtë që
Jo atë shumë fjalë që është libra për me mësu diçka, po veç me jep inspirim diçka me njës bisedën. Kështu që s'është nevoja as fëmija me lexu krejt, po çka ka aty është thjesht, është lehtë dhe you know, e kum po njëtë mos me pas kur gjo për politik, as për fe, as kur gjo t'i qka që dhën ndonë njerëz, kështu që temat jënë shumë thjeshta, që shpërthu mund është me nda me konë tonë. E përshkruun, dhe më thënë, një pjesë si që jemi rritë ne. Ne, adhe pse jemi në Britani, shumic prap hajmë fasullën, e pim qajen, që është një pripjeve ma preferuset mija, e bojmë bukë po gaqen, dhe normal është djepi, janë disa gjana që ne kemë qef me pru kulturën kur kemi qenë dvegjel. Nështë ati si rritë në djep, po ka asi që veç kemi qef me pas djepin me na kujtu fëmirinë, Kosovën, Shqiprinë, troja Shqiptare. Në fakt, jëmë rritë në djep. A, fa që dhe, a? Po, unë e di që dojtë e mi e kanë maru djepin tam, e të një vlaj, jam e ka përdore, motra jam, po për si kur djepi, veç e imaginojisha që nështë vjen dita që s'ka ma djepa, për kësi sene është, edhe si kur nëse i ke po me një faqe shpuretin e vogën. Po, këto. Vjen koha që s'jon ma këto sene, mu ka duke të rëndësishme me pas dikona të incizum që kemi pas. Po, se sigurisht këto me dru kanë me metë vetëm në përvendet muze, ose do një vend që këto tash regjia në ka qita, ato gjygymat e qaje që i kemi të preferum. Pash. Po, edhe gatime që bon, aty gjithë familja më ledhët se kur është ftoft, jemi shumë afër shporetit bashk. E, që është do? Maj, të regom, krejt këto, a i ke marrë ndështa prej librave të ndryshme me i qitë, apo kjo ka qenë vetëm ide e jotja sa me e thjeshtë ato kujtimet e tua në këtë liber? Informatat për liber i ku marrë prej memorjes time, prej familjes, shoqnis, prej librav, interneti, nuk është bëq jeta jame ose jeta kone njohë one, jo mundu me zbulu qka është e rëndësishme për tjertë, për me nda. Kumë forme shumë vetë, se nuk isha e sigurt, a kam pas krejt djepa. Nuk tisha në Shqipni, a kam pas djepa. Se kisha qef me include everybody. Po, me i fut gjithë, me i përfshit gjithë. Po, me i përfaqësu gjithë. Kështu që jo mënu me bisedu me sa shumë njerës që ku mujtë për temat edhe për ilustrimet që i ku më bon liber. Po, ku ke fjala për inspirim për liber, të fol me tjerë, më ka ranë men që në histori shqiptarët kanë zhvillu letërsin vonë, krasim me grekte, romakt, po në ka bo popull që kemi aftësi e tradita me tregimin verbale, e kemi kultivu pasion për historit, që shedina krejt shqiptarët kalduen histori shpesh, po se cili anekdot është ma e gjatë me holsti teatrore, folum me pasion, folum gjitho prall është me zavër që tregojmë, kështu që edhe pse librës ka shumë tekst më ka qashtu ju mësu qka ju intereson shqiptarve me nda me fëmijët e vetë. Mos falë shumë, po vepra shumë. Apo? Po. Këthena për ty, po flasim dhe më thonë krejt këto në ashtajan shumica në përvoj e jetës tane.
Prej cilit vend Kosovës vjen ti? E Prishtinës. Hej, Prishtina. Ti e mami e dy vajzave të vogla. Po. Sa vjeçare e ki vajzën e madhe? E madhja është Ariana 2.5, e vogla është Bailey, i ka gati 8 muaj. Wow, të më dhënë e ke dy vajzat vogla, sigurisht gjitha mamat aty e din që na përcjellin, e din që ke pa gjumësin në mendjen tane, e ki rëmujen, mes around, po gjithmonë është e buzëqeshjen që ajo të knaqë që je mamë e mundesh me dhonë atë dashurinë e pafundshme për to. Po, është e vërtet, se cili mundohet sa ma mirë me shpërbly familjen e vetë. Unë jam edhe në punë full time, që të ditë i qaj vajzat në nësri kur mojnë. E kam mom guilt. Apo punon prej shpis? Apo? Po, prej shpis, po. Ama, më njës e kam vajzat një 2-3 orë, të një nësri të nditën e punoj, a me fshi, a me punu, e kur të këthehen, a me fshi, a me najt me to, gjithmon është, se cili nana e din këtë problem, që ka me bo mas pare. Po, në fundit, ma e rëndësishmja është që ajo që ka jetë me ty. Unë spektaj ka mirën, se me pa që kom këtu. Së është diqka për krenari, pa jom shumë krenare për kohën që kam me vajzat e mija dhe këtu këtë liber që muj me nda me tonë këtë rritën me lezu. Majlinda, është një gja shumë e bukur, kur e ki shpinë rëmuj, ndështë ati për aty është e keqe, se dhu qysh me kalu, e nëse të vynë diqka, e din që s'ka shansë me gjithë, dhej sa t'i bojnë 70 vjetë. Po, të shumë shëllë derën. Vetëm bëllë derën. Kjo po, gjitha nonat që jënë matë vjetre, kam përjetu, thënë, vjen koha ku e kërkon rëmujen, e kërkon kreq ato lodrat, po vazhdojnë jetën dhe më dhënë atë periudë. Tash është ta e ko, si që thash, në ftyrën ta në shieta e dashuria, knatësia që mundesh me dhe. Është e fështirë, po është kaluse. Kur është me qef, me emocione, ishe fmi të urrit, një përqafim e harron këtë atë rëmuj që është. Po, ama unë dy fmi kom shumë dë vogël, shumë afer në mosh, si më kanë bashkë e gatshme për me kanë nanë, se kom ditë që si më kanë e gatshme, po e kom pas jetën shumë ndryshe, veç të punu, veç për vete edhe të kalu kohën me burin të me të në overnight, më kanë ndryshu jeta, edhe më ka marë shumë kohë mu adaptu, me mësu me lanë the mess, which just to let it be. E me më mësu me shiju momentet, se pëshot ashtë edhe në Bejli, do me hec, do me fol, dje si bebe ku majtë qështë të ashtë të munis për vete. Edhe me të vërtet pjenë men që të është me vlerësu këto momente dhe më mësu mu adaptu në jetën e re. Që vjen. Tregom, a ke qenë hiq me vajza në Kosovë apo Shqipëri? Jo, për fatë keqësisht, jo, nuk kemi kanë hala, edhe shumë mërmali. Edhe burë jam që sa vjetë po ka qef me shku, po a beba, a pun, edhe s'na ka ra me shku, e tashë mas pandemis, nuk ashtu vlerësime vendlindjes. Normal. Dojna me shku sa ma shpejt. Tregom, vajzat, a ju folje dhe Shqip? Po. Kuptojnë Shqip kër ju flet?
Besoj që po, Aljona halo nuk fol, kështu po, që zdi, zdi a mërvesha thë anglesht. Nërsa kur vjen me, po, me bërtit, a din që që kemë në anë. Me bërtit, po. Me bërtit, dhe të din që mami diçka po thot, po s'pëdu me kuptu. E, kështu. Atë mosh se bënë. Majlinda, të lumt, mundë me thonë, të më thonë, tash po e dim edhe pse koha pandemisë, të më thonë, ka ndiku në punën tëne, po gjithashtu edhe një nënë e fëmijëve shumë të vogël, deri asë në modë, deri në moshën 3 vjetë, ti prap ke arrit me kriju diçka. Jo vetëm për vajzat e tua, po ndërsa për gjithë neve që kemi pas nevoj me pas një libër ilustrimi vogël që tjetë edhe me fëmijë tënë. Faleminderit shumë. Kisha lut vetëm një mesazh për të gjithë ata që janë në pozitën tënde ose dojnë me kriju diçka për të rrit në Britani ose kudo qoftë në diasporë. Mesazhi jam është që kemi një kulturë unik, edhe sa krenar që jem, mujna me përfaqësu në mënyra të reja, sidomos tash në pandemi, ku jena detyru me zbulu ose me zbulu për zdyti hobit e tona ose të fëmijëve ton, është mundësi e shkëlqyr me mësu me kriju diçka do me thonë se. Faleminderit shumë, të uroj shëndet shumë të mirë. Jo vetëm ty, po edhe familjes tanë të bukur, po edhe gjitha tyne që do me thonë të përkrahim, për me na pru edhe ma shumë libra, jo vetëm këta, po edhe ma shumë tjera, se po na pëlqejnë, Majlinda. Jo në diçka të thjeshta, edhe gjithë kush ka mundet me pas qashtje të bukura, do me thonë edhe spjeguse për kulturën tonë. Pash, po. Ke thënë këtu am Albanian, unë do thëmë në Shqip, jam krenare që jam shqiptare. Shumë faleminderit, Puqe. Miqtë e mi, kjo ishte Majlinda Maliqi-Cooper, autori a librit I'm Albanian. Shpresoj se jeni të artë të kënaqur me bisedën tonë. Miru papshim në emisionin e radhës.